Jo, hello, përshëndetje shqipe dhe mirë se riktheheni në videon e radhës me lojën Rocket League. Shqipe, unë e kom instalu Rocket League-ën edhe s'po di tash qysh me hynë shumë në lojë se në vene. Po gjitha që po luj, po du me bo një video me pa qysh po luj, qysh po luj. Tash unë e pështi, tash hynin, tash me qyrë për me hynë lojë, presim, është tu bo search. Presim një sekundë. Mirë shqipe, këta po lujshin që sa, po hupshin. O, shqipe, vallah, s'jam i fort. Qëra, po shini qysh po luj? Ama për me mbrojt, valla. O, s'kom boost. O, s'kom marrë boost sa dush. 12 boost. Era, fushatin. Jo! Ah, shqipe. Valla, s'jam i fort. Hajde bre, bone një skip ma. Aj, ma, ma. Fare, ma, i, ma, Shqipe, ndoshta s'është full cam, ama s'kom çka me bo. Se s'mujtë me qitë, po, Muni me besu që. O, shqipe, pit me pasa pingo. O, pe, jo, mëre. 206 pingin e kam, ha. Une, mu të bona, mos të kisha prek une, e kishim mbrojt, po. Thash mos po ma qet noj. Unë jam i dyti. O, oj, sa pingin e paska, 508 ping, ku me ditë sa. Puh, unë e 208, s'di. O, shqipe, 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 bëni like, subscribe, share, comment. Ah, shqipe. Çfarë loje po boj? Aj, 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 aj. Unë e përi si goalkeeper, se për goalkeeper kom ushtru. Oj, çfarë të ushtru me pas kom. S'kom boost. Shqipe, qyre unë çfarë salto di me bo. E ke ballkamin. Lop. Hehe. Ik mërdila lujane. Uj, e kom kalu topin, ha? Oj. E, çfarë mbrojtje kom bo? A e pat be shqipe sa pro player. Shumë, shumë pro player. O, svi, svi të bre me hyp. Ka, shqipe. Ta. Jam i nervozum. Që kur të gjejnë topin. Uuu, që kum qitë? O, shqipe, e pas çfarë pingi? Çfarë lagi pingi, s'di çka mi thonë, më. Ah, e nala topin. Ama sen s'bona shqipe. Jo, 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 jo. Aj, far bumin ka bo. Thash mos po na shënojnë gol. Shkoj të marrë që këtë boost. Edhe ta. O, mos e prek topin! Oj, shqipe, çfarë goli do me na shënu? Tu! Me dal pe lojës. Aj, aj, aj. Shqipe, tash e këj këtë lojën edhe unë e dalim FIFA me lujt. Jo, bes. To për shini çfarë noobi jam? Shqipe, ma boni Allah s'po di me lujt. Sot më herët vetë se e kom instalu. Unë jam të lujt me joystick. Po mos e qoni topin mbrojtje me na bo 7-0. Happy birthday e hupëm. Shqipe, shemi të lujt FIFA. Ja shqipe mirë u rikthy me FIFA. Kjo është ekipi jam. Portier Bonu. LB Jones. Johnson. Mbrojtës, ajtë pastaj. Shqipe, pritni. E me shqipe këtu kena me lujt me Evertonin, Premier League. Çfarë ekipi kom qelë gongë. A zi të çfarë e në jesit gongë. Më rënë mend, thosh, edhe pse është pa lidhe. Ajtë, le të plas. Valla, s'kom shka me bë. S'kam, shka me bë. Inshallah juve ju pëlqen videoja. Shqipe nëse kam më në shanse, se që jam në shkollë, nëse kam kohë, mundë me bo video. Në FIFA që shtë të lujtë. FIFA në telefon, në Roblox, se në pëdini. Shqipe kjo është semi pro. Ju e dini që në përri semi pro, kom dash me qenë profesional dhe më thash shajt. Këtu portierat, shiqoni miq, se çfarë portiere janë. Mos të bona lone si me dy me diton kon, shiqoni miq, shiqoni miq. Jo, la e, shumë është të më pëlqy me dy me di. Ama vetëm shiqoni miq, që po thot, shumë herë. Edhe, shumë po shahet bre. E keni një që po shahet të li marrë Oh, oh, fort krosimi. Qaq, qaq. Apa. O, kap topin. De Ligt, De Ligt. Lige. O, Lige, kap topin, Lige. O, më të davisha. Ajde, Holland. Well, I'm just a little worried. They might be too negative here. It's certainly going to be hard to break down with that five-man midfield. But oh, they could be in here, Stuart. O, davisha ftyrë. O, Holland. U, kuku bre. A i keni pa? A e fat shqipe? I që ka bo Hollandi? Në ta qas... Qërë To jec, to jec. E ka... Ja ka kap topin kë. Çfarë shuti ka bo budalla? Jo, ai s'është budalla. Ua, shqipe një herë me zdy me Osimenin, e kom zavendësus me Osimenin. Ajt, pa lidhje e Kosova, thash, hajde, mos po hyrë rafishat. Pa lidhje, thash, hajde. Vetëm kur ka hyrë rafishat, mari mangë portierit, jam shumë kon, edhe këta të shpisë kënarët po thojnë, shka po bërtasi shatë shumë ej. Unë i thash, bërtitë edhe shka. Jam bo nervoz. Vetëm jam bo nervoz, jam bo në rafshës të. A këtu, super goli, qëre. E, me dasht me prek që to, kur s'kena në me prek. A, mos me dasht me shënu gol. Shumë. Bërda, bërda. A shqipe, tash derisa të blej do CM, e kompletoj këtë ekipin. Po shqipe po ruj pare se jam, e kom buxhetin shumë të vogël. 190 milion tash do të me lujt me lujt për me marr pare. Bonu! Qit ka tash me bo. Well, I can see what he was trying to do, but he just got it all. Super krosim nga Bono, por Doumbia se është një bërdhog, nuk e kap topin. E ka Neymarin. O, që Simon! Ta dhimsha Simonin. Ikone! Apa! Doumbia, o, Doumbia, o, çfarë driblimi ke bo, bravo. Can he finish? Able to get his body in the way. And a relatively O, shqipe Bonuja, çfarë mbrojtje po bo ne, se kom besu. E kom pasur në një portier, loje çfarë ma ka jap, se kom ham një karierë teme. Për me lujt unë vetëm. Mos më prej kërkush. Se po luj në herë me Faridinin e që shët në karierë, na gjithë po lujnë. Edhe po lujnë edhe veta bashkë. Po lujnë aj, një herë. Unë jam kom të lujnë në telefon, shqipe. E aj, ka marrë se unë në që më pyt. Unë me ndëgju se full zanin e kom lishu. E kom kap. Aty po ngoj muzik dhe lash të tjera. Po ngoj edhe aj. Edhe aj po kthehet. O marr. Qyre mere sa pare kena, unë i thash. O, ku i bone këta paret? Kom qit lojtar. Kom qit lojtar, më thonë. Edhe unë një ditë tjetër, e kom hap, se kena pas këtë karierën për dy veta. Lushim, e hapëm, hyna me lujt, okej, super, lojtar, mirë kem. Hyna të lujt, të lujt, të lujt. E kryva një loj. Kur po shkoj të zavendësus, me ndru lojtarin, se këtë sulmi, këtë mu ka bo zezë ajo energjia lojtarëve, edhe unë po shkoj me ndru, kur pesho, s'jon lojtar aty, ku drejt që nuk pas ka qu, pe thirrim. O Faridin, shka ki bo mëre në karierë? Hiq lojtar s'kena zavendësus, i kom shit. Ata i fsha ftyrën. Real chance. Well, an opportunity here for the Ka bo nervozin për që të e kom qelë në të shtemën. Edhe me një akont tjetër zë me ka zë emrin. E hapim një për dy veta, me të dy veta, dy veta, dy veta shkajina. E të ky, ane një fort, e qelim karierë. Well, able to survive that attacking push. Bukayo Saka! Uhu! With the ball at his feet. He's in for the chance. Bukayo Saka! Shipe, shiqoni miq, se çfarë goli bën Bukayo Saka. Një mrekulli nga ky lojtar. Shiqoni se çfarë super shuti bëri ai. Shipe, ndoshta nuk e thash mirë, po qëto që e thash, qëto. Mirë shipe? Many thanks as ever, Alex. Po të diçka? O, Bunu, ta ka ftofë, e? E Bunu në të ta ishe. Shipe, do në më kthy? A për një me, goli mirë kuka. Sa afri ka shku topi, bonus. Ta kish prek. Ish lëndu se keni pas për shuti. Mos më shtini me Sakën prap. Mos më shtini me bombarduesin. Se me marr Haalandin, me provu një gol me shënu shqipe. Super. O Haaland, çfarë fysilli, fysion, fysion ki, e s'po mundesh pak bile me ro kaq sa pak me bajt, po bajmë shembull. O Haaland! Let, si në shqiptar kur nervozohemi, drejt, shkaj me ndrojmë. Ajde! Era fishat. O të hadhif shof tyrën. Ajde bënu. E. Ta visha Murierën. De Ligt! O De Ligt! Mos i shomër top! Shqipe s'kem shka me bo. Ik! Jaj. Nuk qiti free kick as për mua as për atë. Kapi, kapi. Super. O, Holland. Ah, s'pas kemi me shku vazhdime. O, shqipe, kur s'dihet? Mund tash si për shembull që Bukayo Saka që ka topin me bombardu. Ata oj flagin e mutit. Ec, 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 mos ma vono lojën. O, si Shqipe, a mundeni me po për një like? Ja, vallahi. Thash, kur si dihet? A pa qarë pasi, bore. Qa dhe kjo Osimeni, Osimeni si gjithë kjo, vallai shumë Osimeni i mirë. I fort. Victor Osimhen. I mirë shqipe. S'ka fjallë, i fort. 2-1. E kena prish. Jo, jo, jo. E pa, kush është merë lojtari lojës? Ky duhet më konë. Osimhen. Unë e besoj që Osimheni duhet më konë lojtari lojës. Po, Osimheni ka. Që rekësit të ti sa rilla kanë bo. Një gol Saka në minutën e 58, një gol në minutën e 90 Osimhen edhe në minutën e 61 Aj Daus. Dosi. Në minutën e 5 që ka bo ky? Aman. E ka mbroj vëllai për t'ja i fort kjo. Ajde. Ajde fillojmë intervistat, ajde, edhe intervistat. Uhu, Arsenal, ja. S'di valla kanë me Volhab, do këtë ka emrin. E si di emrin të ekipeve të shumë. Ajde merrem, as më shpejt. As më shpejt mos e mblodh shumë. Mos e mblodh shumë. Se shqipe janë të i kryq të intervistat. Ajde intervistat. Ajde mos e mblodh shumë. Mos e zgat. Oh, vetëm për rriti moralin, ha. Nice. Kjo është shumë mirë për mua. Jo, shqipe, kjo ishte video për sot. Shpresoj që ju ka pëlqy kjo video. Bëni like, subscribe, share, comment dhe shihemi në videon e radhës. Bye bye!